Është hera e parë që organizohet në Pogradec një koncert i gjithë me këngë dhe valle popullore shqiptare. Përmes tyre u shpalos tradita e vendit tonë në vite, duke përfaqësuar gjithë tregat e Shqipërisë. Koreografe e koncertit ishte Geliana Ilmaslari, ndërsa udhëheqës artistik muzikor Kullum Klikollari. Shfaqja u organizua nga Qendra Kulturore e Fëmijëve në kuadër të sezonit turistik veror që ka përfshirë Pogradecin. Shfaqja u dha në sallën e teatrit të kukullave në qytet dhe fitoi duart trokitje të zjarrta të publikut në sallë. Vallet zën vend të madh në folklorin koreografik. Ato luajn kryesisht nga gratë, më pak nga burrat ose gra e burra bashkë. Llojet e tyre janë vallet rituale, vallet erotike, vallet humoristike dhe vallet pantomim. Vallet janë lirike dhe epike dhe karakterizohen nga forca, buria, trimëria, karakteri luftarak, madhështia e tjerë. Vallet luajn kryesisht nga burra dhe është fjala për vallet epike. Në disa valle ka gërshetim të lirikës me epikën dhe anasjelltës të epikës me lirikën.